Allah është për bleft, mashallah. Ti bëjnë zë me të flokëve, ti rrisin, ti mbajnë mirë, s'ka se problem, fetarisht, që problemi ka, nëse dikush i ka flokë të gjata dhe i bën ngërshet. Jo po si iman si ferma, po që lidhje ka me fermat. Fetarisht nuk përbën asë lloj problemi, fetarisht. A në qofë se një kohë caktuar dhe një vend caktuar, apo një format i caktuar, mund tjetë në gjashmëria, apo të është gjë tjetër pas taj po, si origin, lejot në kasët dhe problemi. E kuj që ka këtë halin, të shofi halet e veta, më shofi halet e gëshetave të tjerve si i kanë bërë.